Mirë, këtë mëngjes do vazhdojmë me serinë tonë nga seria jonë e verës, që ne kemi quajtur letra e gëzimit, letra e apostullit Pavlit drejtuar Kishës në Filipi, edhe kjo seri ka të titull Jezusi është gëzimi ynë, ose Jezusi është ai që na jep në gëzimin në çdo rrethana. Në fakt tema kryesore e kësaj serie kemi tema e letrës, në fakt është duke vënë vazhdimisht Jezusin në qendër të jetëve tona, ne do të përjetojmë gjithmonë gëzimin e tij pavarësisht nga rrethanat. Edhe në fakt nëse do ta themi në një mënyrë tjetër, kjo është thënë në mënyrë pozitive, por në një mënyrë tjetër sipas një autori që unë po lexoj për këtë predikim, ai thotë kështu: pra gëzimin e gjejmë vetëm në Krishtin dhe jo në një jetë pa të lashe ose të një jetë e mbushur me sa më shumë gjëra materiale. Pra çfarë ne do të shikojmë nga kjo letër, edhe unë shpresoj që mbasi ne ta kemi studiuar të gjithë letrën, pra më lejo t'ju informoj që kemi filluar tani në qershor, tani do ka kaluar qershori, kemi filluar me këtë letrën e gëzimit, edhe deri në fund të tetorit ne do vazhdojmë me gëzimin, edhe shpresoj që kur mbarojmë këtë letër do të jemi mbushur plot me gëzim. Do të ky është synimi im, do të gëzim që e lavdëron Perëndin. Pra çdo predikim do ketë brenda saj fjalën gëzim. Dhe kështu që duke dëgjuar vazhdimisht fjalën e Perëndisë për gëzimin e tij, ne do të njohim me vërtet gëzimin e tij. Por ajo çfarë ne do të shikojmë është kjo: sa më shumë jetojmë për Krishtin, sa më shumë e ndjekim atë, sa më shumë e njohim atë dhe sa më shumë mbështetemi tek ai, ne do të jemi gëzuar. Ky është mesazhi në fakt i gjithë letrës së Efesianëve. Bani mend që apostulli Pavli ishte në burg, i lidhur me një zinxhir, me një ushtar romak, dhe megjithatë ai na shkruan këtë letër dhe është i gëzuar dhe thotë edhe ju gëzoni. Këtë mëngjes ju ne ai jemi të gëzuar. Këtë mëngjes ne mund besojmë që Jezusi është gëzimi ynë nga ana teorike, pra nga ana abstrakte, por në praktik mund të jemi duke kërkuar gëzimin të diçka tjetër dhe dikush tjetër, mbasi të gjërat e kësaj bote apo kënaqësitë e kësaj bote. Ku po e gjejmë neve gëzimin? Ose ku mendojmë ne se do ta gjejmë gëzimin? Gjithashtu mbasi ne këtë mëngjes e shikojmë besimin tek Perëndia, pra e shikojmë vetë Perëndin si një mjet për të arritur diçka. Pra ne besojmë që Perëndia është gjithçka, por në thelb çfarë ne mund të jemi duke besuar është që në të vërtetë gëzimi vjen kur unë të marr atë çfarë unë dua, kur unë të kem atë çfarë unë kërkoj, dhe mënyra vetëm se unë mund të marr këto gjëra dhe mund të kem këto gjëra është Perëndia. Pra shikojmë Perëndin si një mjet për të arritur gjërat. Pra a është kështu? A gjetet gëzimi me të vërtetë të plotësimit të dëshirave tona? A do të gëzohemi vërtet ne nëse plotësojmë dëshirat tona? Pra ku gjendet gëzimi ynë këtë mëngjes? Ne jemi duke studiuar letrën e Filipianeve, tashmë kemi parë vargjet 1 deri në 2, edhe në këtë vargje apostulli Pavli na ka bërë këtë hyrje në letrën e gëzimit që kemi parë së bashku. Pastaj herën e kaluar kemi parë vargjet 3 deri në 8, por kemi mbuluar vetëm vargjet 3 dhe 4, dhe sot do të kthehemi përsëri për t'i përfunduar ato vargje. Në fakt le të lexojmë edhe një herë këto vargje, do na bënte mirë që të lexonim këto vargje. Pra Filipianeve kapitulli 1, vargjet 3 deri në 8. Shpresoj që tashmë keni hapur pra Filipianeve kapitulli 1, vargjet 3 deri në 8. E falenderoj Perëndin tim sa herë që ju kujtoj, duke u lutur gjithmonë me gëzim për ju të gjithë në çdo lutje që bëj, për pjesëmarrjen tuaj në Ungjil, që nga dita e parë e deri tani, duke qenë i bindur për këtë, se ai që nisi një vepër të mirë në ju, do ta përfundojë deri në ditën e Jezu Krishtit. Sikurse është drejtë që unë të mendoj këtë për ju të gjithë, sepse ju kam në zemër, sepse ju si në vargonjtë e mi, ashtu edhe në mbrojtjen dhe në vërtetimin e Ungjillit, jeni të gjithë bashkëpjesëtar të hirit tim, të hirit me mua. Sepse Perëndia është dëshmitari se kam shumë mall për ju të gjithë, me dashuri të thellë në Jezu Krisht. Amen. E lutem së bashku që Zoti na flasë këtë mëngjes përmes fjalës së Tij. O Atit dashur, ne të falenderojmë këtë mëngjes
për këtë mundësi, këtë privilegj që madh që ne kemi të dëgjojmë fjalën tënde, të dëgjojmë zërin tënd përmes fjalës tënde. O Atit dashur, ne afrohemi tek ti jo për të marrë informacion, jo për të mbushur me njohuri, por edhe dëgjojmë, të lutemi që të dëgjojmë këtë mëngjes për të bindur fjalës tënde. O Atë na jep vesh për të dëgjuar fjalën tënde këtë mëngjes. O Zot, zbuloje veten tënde përmes fjalës tënde. Të shikojmë ty për lavdinë tënde. Dhe duke parë lavdinë tënde, transformohemi nga lavdia në lavdi, në shëmbëtyrën e birit tënd të dashur, në cilin ti na ke shpëtuar dhe në cilin na ke shpëtuar, në emrin e cilit na lutemi. Amen. Edhe në fakt po të shikonim me vëmendje vargjet 3 deri në 8, shikojmë atë marrëdhënien e gjallë që apostulli Paul ka me Krishtin dhe dashurinë e tij personale për të gjithë besimtarët e Filipianeve. Thotë, nëse keni vënë re, thotë vazhdimisht të gjithë. Dhe shikojmë pikërisht këtë dashuri për Krishtin, dashuri personale për Filipianët që prodhon këtë lloj gëzimi që në fakt shifet në të gjithë këto vargje, në gjithë letrën, edhe toni i këtyre vargjeve është gëzimi. Mesazhi në fakt që unë kam titulluar Gjetja, gëzimi në Krishtin dhe Kishën e tij, mesazhi pra që nisëm nga herë kaluar e ka modifikuar pak, thjesht për ta bërë çik më saktë. Nëse gjithmonë kur t'jepet mundësia mund të ndryshojnë gjërat, por dëgjojmë mesazhin e këtyre vargjeve, duke mbajtur vazhdimisht para syve tanë dashurinë e madhe të pandryshueshme, të pamerituar të Perëndisë ndaj nesh në Krishtin. Pra, ideja është kjo, me pak fjalë, nëse unë vazhdimisht meditoj mbi atë dashuri të madhe që Perëndia ka pasur, vazhdimisht e ka ndaj meje, dashuri pamerituar. Fryma e Shenjtë do të prodhojë në ne gjithmonë gëzim falënderues përmes lutjes falëndëruese për gjithë besimtarët, përmes pjesëmarrjes në përparimin e Ungjillit, përmes sigurisë në veprën e Perëndisë dhe përmes dashurisë për njëri-tjetrin. Kështu që ne kemi thënë nga herë kaluar që gjen 4 element të gëzimit në Krishtin dhe marrëdhënien me njëri-tjetrin. Dhe do të shikojmë si përsëritje elementin e parë. Dhe pastaj do të shikojmë edhe 3 elementet e tjerë. Pra, i keni edhe në fletën e buletinit e brendshëm, nuk do t'i kalojmë, por elementi i parë që ne kemi nisur që nga herë kaluar që do t'i bëjmë një përsëritje sot është që le të njohim gëzimin falënderues të lutjes për gjithë besimtarët pavarësisht nga situata. Me lejon të këtoj këtë mëngjes që zemra e gëzuar është zemra mirënjohëse ndaj Perëndisë për gjithçka dhe për çdo njeri. Themeli i gëzimit është mirënjohja ndaj Perëndisë. Pali lutet në fakt me lutje falëndëruese për të gjithë besimtarët e Kishën në Filipi. Edhe thot për gjithë, vazhdimisht përmend për gjithë. Kur ne fokusohemi edhe një herë dashuria e pamerituar e Perëndisë, e Atit dhe Birit ndaj nesh, se si ai na ka dashur neve mëkatarëve, atëherë kjo dashuri do të derdhet ndaj të gjithë mëkatarëve të tjerë, ndaj njëri-tjetrit. Kur ne fokusohemi pikërisht te kjo dashuri e pamerituar e Perëndisë ndaj nesh mëkatarëve, si mund na donte neve mëkatarëve Perëndia dhe sakrifikonte birin e tij kaq birin e tij të dashur për neve, atëherë kjo do të prodhojë lutje falëndëruese për shpëtimin tonë, por edhe lutje falëndëruese për gjithë punën e Perëndisë që po bën në jetën e njëri-tjetrit dhe gjithë besimtarëve të vërtetë dhe do të sjellë gëzim falëndërues. Do mbush Perëndia me gëzim falëndërues për të gjithë të tjerët dhe për njëri-tjetrin. A doni ju këtë mëngjes përjetoni gëzimin e Zotit? Filloni të luteni për gjithë njerëzit në Kishë, së pari duke falëndëruar Zotin për gjithçka që ai ka bërë në ne, tek secili prej nesh dhe pastaj t'i kërkojmë atij që të na rrisë neve së bashku drejt Krishtit. Edhe unë këtë mëngjes kam menduar që për ndihmuar njëri-tjetrin se si ne mund të lutemi për njëri-tjetrin, të tregojmë dashurinë e Zotit ndaj njëri-tjetrit, është kemi përditësuar databazën ose dhënat e Kishës, edhe Beni do të kalojë në 2 krahet, ju që jeni antar edhe jo antar, pra mund të merrni edhe në mënyrë se si ne ju inkurajojmë ta përdorni këtë databazë të Kishës ose dhënat e Kishës është jo thjesht si një libër që marr edhe e vendos diku, por merreni këtë libër edhe të jetë mes të Biblës tuaj. Dhe çdo ditë hapni një faqe ku janë antarët e Kishës dhe filloni të luteni
ditën e parë luteni të hënën, luteni për faqen e parë, ditën e dytë luteni për faqen e dytë, e kështu me radhë. Edhe pastaj mbaroni, ktheheni prapë duke lutur për njëri-tjetrin, duke lutur për drejtuesit e kishës, aty keni plejsit e kishës, aty keni djakët e kishës, pra luteni për shërbesat, pra Perëndia na fton edhe këtë në mëngjes të lutemi së bashku për njëri-tjetrin, të lutemi për kishën. Para se të vazhdojmë me tutje, në fakt duhet të sqaroj diçka. Unë në fakt ju thash një herë kaluar që jam vërtet një njohës Zotit për juve, jam një njohës Zotit për çfarë ai po bën në jetën tuaj. Edhe gjatë predikimit bëra disa thënie që në fakt ishin goxha absolute. Edhe po thoja që nëse ju nuk keni gëzim, arsyeja është sepse ju nuk keni një marrëdhënie reale me Perëndin. Edhe çfarë kisha parasysh është me këtë shprehje, pra që mbase duhet ishte cilësuar më mirë, është që nëse ju nuk keni njohur fare gëzimin, pra nuk keni fare gëzim në jetën tuaj, pra ju thoni që në besimtarë, por nga ana tjetër nuk ka gëzim fare në jetën tuaj, nuk e keni njohur gëzimin, atëherë mbase nuk ka një marrëdhënie reale tuaj me Perëndin. Por edhe nëse ne kalojmë për periudha të vështira në jetën tonë, përsëri kur them marrëdhënie reale do thotë që na është shtohur marrëdhënia jonë me Perëndin. Por gjithashtu një gjë që më ka bindur Zoti edhe që doja të rrëfeja përpara jush është edhe kjo që thashë jam një njohës Zotit për secilin prej jush. Edhe dëshira dhe lutja ime është që ne si kishë të jemi një kishë që Zoti ta përdor për lavdinë e tij dhe ne të jemi një kishë model, jo model sepse unë dua, por sepse ne besojmë që kemi të vërtetën e Krishtit. Kemi ungjillin e ne besojmë që ungjilli transformon njerëzit në njerëz që e duan Perëndin dhe duan të tjerë. Dhe kjo është dëshira ime këtë mëngjes. Por ndërkohë që po lexoja diçka këtë mëngjes, por para disa ditësh këtë javë, Zoti më bindi diçka. Mbase unë edhe jam duke u reflektuar akoma në këtë gjë, është që mbase unë jam duke dashur më shumë rritjen e kishës sa duke dashur juve. Pra në atë përpjekjen time për të parë kishën të rritet dhe të ecë përpara, mund të kem harruar që më rëndësishme është kisha. Edhe jam akoma duke reflektuar mbi këtë gjë, edhe dua që ju luteni bashkë me mua që vërtet në fund fare ne jemi thjesht të duam njëri-tjetrin. Kështu që le të lutemi së bashku. Por apostulli Paul, ndërkohë që na flet neve për këtë gëzim falënderues që ai ka, megjithëse është në burg, ai në fakt jeton atë çfarë ai shkruan. Te para Thessalonikasve 5, vargjet 16 deri në 18 ai thotë kështu: jeni thotë gjithmonë të gëzuar. Pra besimtarët normalisht sipas apostullit Paul do të jenë gjithmonë të gëzuar. Lutuni pa pushim. Për çdo gjë thotë falenderoni sepse i tillë është vullneti i Perëndisë në Krishtin Jezus për ju. Apostulli Paul ishte mirënjohës Zotit pavarësisht nga vështirësitë që ai po kalonte. Ai ishte mirënjohës Zotit për kishën e Filipi pavarësisht problemeve që kishte kisha. Ai ishte mirënjohës Zotit pavarësisht nga fakti që ai ishte në burg. Mirënjohja gjithmonë prodhon gëzim. Nëse po kaloni vështirësi këtë mëngjes, ju ftoj që të filloni të luteni për njerëzit dhe situatën. Së pari duke falendëruar Perëndin për këta njerëz madje falënderoni Zotin për çfarë po ndodh dhe për madje falënderoni Zotin edhe për këta njerëz që mbase po ju japin vështirësi. Pra vendosni Krishtin, vendosni të tjerët dhe pastaj fund fare vendosni vetëm në qendër të jetës tuaj. Pra le të mendojmë pak këtë mëngjes për lutjet tona. Mendoni ju këtë mëngjes për lutjet tuaja. Le të mendoj edhe unë mëngjes për lutjet e mia. Çfarë ka në qendër të lutjeve tona? A mos janë vetëm vetët tona? Çfarë ne duam? Çfarë ne duam që të na japin të tjerët? Çfarë duhet që të bëjnë të tjerët për neve? Si duhet ndryshojnë ata? Por apostulli Paul na mëson neve. Megjithëse Paul ishte në nevojë, në situatë të vështirë, në fakt në lutjet e tij ai kujtonte vazhdimisht të tjerët. Dhe thotë, na mëson që të lutemi për të tjerët duke filluar së pari me falënderimin e Zotit për të tjerët dhe për situatën. Pra, këtë mëngjes ju drejtohem edhe një herë personalisht. Edhe vetes time. Kur ne lutemi, a lutemi vetëm kur kemi probleme? A lutemi vetëm kur nuk na shkojnë mirë gjërat neve? A lutemi dhe kërkojmë lutje vetëm kur kemi probleme me punën,
me shëndetin, me familjen, me fëmijët, apo çfarëdo gjë tjetër që e quajmë ne të rëndësishme. Mos kjo do thotë këtë mëngjes që në qendër të jetës tonë nuk është Krishti, nuk janë të tjerët, nuk është misioni i Krishtit, por në qendër të jetës tonë, në fakt, është vetja jonë. Dhe me lejoni t'ju them me trishtim që atje ku në çdo jetë, atje ku në qendër të saj është vetja, nuk ka gëzim. Atje ku në qendër të jetës është Krishti dhe të tjerët, atje ka gëzim. Arsyeja pse mbase ne nuk kemi gëzim këtë mëngjes është sepse ne po jetojmë, ne po punojmë për të shërbyer vetes tonë dhe jo për të shërbyer Krishtit dhe të tjerëve në emër të Krishtit. Edhe unë juftoj këtë mëngjes të së parit mendoni çfarë ju jeni falëndërues Perëndisë, çfarë ai ka bërë në jetën tuaj, për shpëtimin tuaj. Falënderoni Zotin për njerëzit e familjes tuaj, për njerëzit që janë në Kishë, madje edhe për njerëzit që shkaktojnë probleme në jetën tuaj, sepse Zoti po I përdor ato për rritjen tuaj. Madje edhe falënderoni edhe për vështirësitë dhe telashet që ju keni në jetën tuaj, sepse përmes tyre Zoti do që ju të njihni hirin e Tij, doni që të njihni atë, doni që ai do që ju të rriteni në shenjtërinë. Pra, Perëndia është në kontroll të gjithçka dhe ai synon rritjen tonë. Pra, ju ftoj këtë mëngjes të njihni gëzimin e Zotit. Por gëzimi I Zotit fillon kur ne fillojmë të duam të tjerët, të ndalojmë si tuari për veten tonë dhe duke fokusuar pikërisht te dashuria e pamerituar e Perëndisë për ne, fillojmë të duam të tjerët me këtë dashuri të Perëndisë. Mendoni këtë mëngjes, ju lutem, mendoni për 50 deri në 100 arsye pse ju jeni falëndërues për tjerët këtë mëngjes. Mendoni për çfarë jeni falëndërues për bashortin tuaj, bashortën tuaj, për kishën tuaj, për drejtuesit tuaj apo për gjërat. Falënderoni Zotin këtë mëngjes. Filloni ta falënderoni që sot dhe pastaj luteni çfarë do donte Jezusi nga jeta juaj, çfarë do donte Jezusi për të tjerët, çfarë do donte Jezusi për familjen tanë, për familjarët tanë, për të afërmit tanë, për gjithë të tjerët. Pra, sot më njëherë do të ftoja madje mbas shërbesës. Takoni dikë nga kisha dhe thoni, jam falëndërues Zotit për ty, për këtë gjë. Apostulli Paul në fakt Efesianëve 6:18 thotë kështu, duke lutur në çdo kohë dhe me çdo lloj lutje, dhe për gjërimin e frymën, duke ndëgjur zgjuar për këtë me qëllim me çdo ngulmim dhe lutje për gjithë shenjtarët. Pra ne jemi thirrur të lutemi për gjithë kishën, për gjithë shenjtarët. Vëllezër motra, me lejohet të rreqë vëmendjen. Le të lutemi vazhdimisht me mirënjohje Zotit që nga ky moment e mbrapa për gjithë kishën, për veten tonë, për gjithë problemet që ne mund kemi dhe problemet tona do të zhduken menjëherë. Do të përjetojmë gëzimin e Tij në dritën e Ungjillit. Pa le të kalojmë pra, ky është elementi I parë I gëzimit. Elementi I dytë I gëzimit është që le të njohim gëzimin falëndërues të pjesëmarrjes në përparimin e Ungjillit. Apostulli Paul në këtë pikë të dytë, në lutjen e tij, është falëndërues, ose arsyeja pse është falëndërues për gjithë filipianët është që ata kanë marrë pjesë në përparimin e Ungjillit. Që nga dita e parë që ata janë shpëtuar, kjo I sjell gëzim falëndërues apostulli Paul ndaj Perëndisë. Dhe le të shikojmë së pari çfarë do të thotë pjesëmarrja në Ungjillin, pjesëmarrja juaj në Ungjillin. Fjala, në fakt, në greqisht që është përkthyer pjesëmarrje, mund të përkthehet fare mirë dhe bashkësi. Kjo fjalë është përdorur shumë herë në këtë letër. Një autor, në fakt, shkruan kështu, ai thotë që në shekullin e parë, nëse Genci dhe Beni, të supozojmë, blinin një varg së bashku për filluar një biznes, ata hynin thotë në një bashkësi me njëri-tjetrin. Pra do bënin, pra kishin hyrë në një misi të përbashkët për çfarë? Për një biznes të përbashkët, për një qëllim të përbashkët. Pra thelbi I bashkësisë së vërtet është sakrifikimi I vetes ose dhënia e vetes për përmbushjen e vizionit të përbashkët. Pra ky është qëllimi I fjalës bashkësi. Pra bashkësia është marrëdhënia e ngushtë e misisë me njëri-tjetrin për të përkushtuar së bashku për të arritur një qëllim të përbashkët. Tani në kontekstin e kësaj letre, të letra Filipianëve, bashkësia në këtë kontekst që apostulli Paul po flet për referohet një marrëdhënie misie të përbashkët midis Paulit dhe Filipianëve me në qendër Ungjillin për përmbushjen e misionit të Ungjillit, pra përmbushjen e asaj çfarë Perëndia na ka thirrur neve të gjithë si besimtarë. Bashkësia krishtere edhe një herë është
misia jonë krishtere çfarë qëllimi ka dhe duhet të ketë. Edhe unë i ftoj që ta shikojmë misinë tonë krishtere në këtë drejtë këtë mëngjes. Bashkësia krishtere është ndërtimi njëri-tjetrit për të rritur më shumë për të bërë si Krishti, me qëllimin e përbashkët për arritjen e njerëzve për Krishtin. Nëse kjo bashkësi me këtë dot krishterë që ne kemi, nuk ka këtë qëllim, rritja jonë së bashku dhe arritja e misionit krishterë, kjo nuk është misie krishterë. Çfarë do lloj emri që mund t'ia vini juve emrin, por nuk është misie krishterë. Një misie krishterë pra që nuk ka këtë qëllim është më shumë një misie botës. Misia vërtet edhe një herë krishterë sjell gëzim kur në qendër të saj është Krishti. Çfarë do Krishti për njëri-tjetrin, që kemi bashkësi me njëri-tjetrin? Çfarë do Krishti për të tjerët për Kishën dhe çfarë do Krishti që ne të arrijmë? Momenti që nuk ka Krishtin, nuk ka asnjë nga këto gjëra. Kur një misi është thjesht për të kaluar bashkë mirë, nuk është misie krishtere. Unë po them që nuk duhet të kalojmë mirë bashkë me një tjetrin. Mos më të çutoni. Por e para një herë thashë është bashkësia, së dyti, në Leonit të tregon dy aspekte të bashkësisë u ngjillin. Së pari, kemi thënë është kjo bashkësi, pra çfarë nuk kupton? Misia, Krishti është ai që i ka sjell Filipianët, edhe apostujt, edhe neve së bashku me njëri tjetrin, apo jo? Filipianëve 3:1. Dhe është ai që ne ka lidhur njëri me tjetrin në anë të frymës së shenjtë. Filipianëve 2:1. Edhe megjithëse ne jemi nga vende të ndryshme, megjithëse ata ishin nga vende të ndryshme, ne jemi vëllezër dhe motra në Krishtin, pra për shkak të realitetit që Perëndia na ka sjellë në së bashku, apo jo. Edhe jo besimtarët përjetojnë misi, po jo misi e krishterë. Misi që vjen nga hiri i Perëndisë gjithashtu, por edhe ne si besimtarë duhet kemi misi me jo besimtarët, siç Jezusi kishte për qëllimin e Ungjillit. Por ne nga ana tjetër kemi një shpëtimtar të bashkët. Njëjta frymë është brenda nesh dhe ne po shkojmë drejt një vendi të përbashkët në lavdinë e përjetshme me Perëndin. Pra ne kemi diçka përbashkët më shumë se çdo lloj marrëdhënie tjetër, apo jo? Pra marrëdhëniet e Ungjillit janë më të thella dhe më të qëndrueshme, jo vetëm në faktin se kanë një bazë më të përbashkët, më të thellë, por kemi edhe mjete të duhura për të zgjidhur të problemet me njëri tjetrin. Për shembull, kur një çift martohet, gjëja e parë që unë kujtoj çifteve që martohen është që janë dy mëkatarë që po bashkohen së bashku, edhe mëkati fillon të trashet, më shumë akoma. Kisha vet është një dikush e tha edhe me drejtë tha, edhe që thot Bibla, nuk e thot se thaj, është një tufë mëkatarësh që bashkohen së bashku, që janë shpëtuar, edhe ato do të kenë probleme siç kishin edhe besimtarët në Filipi, apo jo. Por e vërteta është që përmes Ungjillit ne mësojmë faktikisht në lidhje me mëkatin tonë, mësojmë se si të pendohemi, mësojmë si të pajtohemi me Perëndin, mësojmë si të pajtohemi me njëri tjetrin, mësojmë për faljen, mësojmë për shërbimin dhe mësojmë në këtë mënyrë në lidhje me marrëdhëniet si të ruajmë ato dhe si të zgjidhim problemet, apo jo. Te Filipianëve kapitulli 4 pali na tregon qartë se si kisha një nga problemet që kishte ishte mungesa e unitetit dhe ke kapitulli 4, ndërkohë që ai duke folur për gëzimin, ai është duke folur për unitetin dhe kapitulli 4 ai na mëson edhe se si thret besimtarët në Filipinë faktikisht në një unitet me një tjetër, po si? Duke përdorur përparimin e Ungjillit, pra Ungjilli vlen edhe për marrëdhëniet me një tjetrin. Edhe ai thot te kapitulli 4 thot ai përmend le të jeni thot një mendje me Zotin. Edhe ai pastaj thot shok i vërtet që kanë luftuar bashkë me mua në Ungjillin, bashkëpunëtorët e mi, emrat të cilëve thot janë në librin e jetës. Pra shikoni se si pali e përdor Ungjillin në lidhje me marrëdhëniet. Pra përmes rrjedhimeve të Ungjillit mund të zgjidhim konfliktet, mund të kemi unitet dhe mund të kemi gëzim. Zoti na ka bërë neve, na ka shpëtuar për një marrëdhënie të vërtetë me njëri tjetrin, për misi të vërtetë përmes Ungjillit. Edhe në fakt kur dikush vdes, nuk e di, në ka ndodhur, po në raste më të mëdha kur njerëzit vdesin, nuk kërkojnë më sjell një libër. Apo më sill çelësat e asaj valiçes. Kam harruar lekët dhe të jap atë jo, thot kërkon miqtë e vet, apo jo. Njerëzit kërkojnë miq në momentin e fundit të jetës. Ne jemi bërë për misi. Tani, sipas një autori të një komentari, misitë e krishtera kanë të paktën 4 pengesa të marrëdhënieve të vërteta ndërtuese. Dhe janë 4 dhe janë sensualizmi, misticizmi, idealizmi dhe individualizmi. Le të përpiqemi të shikojmë se ku jemi ne.
këtë mëngjes. Pra, këto janë 4, edhe një herë, këto janë 4 pengesat të marrëdhënieve të vërteta brenda kishës, që ai jep dhe që janë më të drejtë. Dhe të shikojmë ku jemi ne. Pra, cili prej tyre jemi ne. Dhe ai thotë spari, sensualistët, nuk i shikojnë marrëdhëniet e vërtetë, nuk i shikojnë marrëdhëniet e Krishterë aq tërheqëse, sa për të bërë pjesë e saj. Megjithatë, jeta krishterë nuk është aq shumë që të shokohemi, të mrekullohemi me njëri-tjetrin, por ne jemi vënë së bashku që t'i shërbejmë njëri-tjetrin, duke dashur njëri-tjetrin, duke nxitur njëri-tjetrin, dhe kjo është e jashtëzakonshme. Filipianeve kapitulli 2, 3 deri në 4. Pastaj janë mistikët. Mistikët e shikojnë jetën e Krishterë si një qetësi shpirtërore. Edhe gjë shpesh disa besimtarë tani nuk e di se nëse janë vërtet besimtarë, po thotë hajde atje brenda. Atje ka një qetësi të mrekullueshme. Unë vendi më që s'kam gjetur ndonjë qetësi është ndërtesa e Kishën në gjëra fjala. Nuk e di se çfarë qetësie kanë fjalën, por ata dëshirojnë një lloj krishtërimi që është unë dhe Jezusi. Pra mistikët gjithmonë flasin unë dhe Jezusi, pa Kishën. Por krishtërimi nuk është askund në Bibël unë dhe Jezusi. Krishtërimi në Bibël është ne dhe Jezusi. Pra nëse nuk ka njëri me tjetrin, nuk ka as unë dhe Jezusi. Pra nëse nuk ka marrëdhënie të vërtetë me brenda Kishën, me Kishën, kanë frikë se nuk ka unë me Jezusin. Nuk ka bekim të vërtetë në Krishtin, pa një marrëdhënie të vërtetë me njëri-tjetrin, si rezultati një marrëdhënie të vërtetë me Jezu Krisht. Pastaj janë idealistët. Idealistët kanë vështirësi me komunitetin e Krishterë sepse ata shikojnë zakonisht ëndra me sy hapur. Pra idealistët shikojnë ëndra me sy hapur. Edhe gjë shpeshherë që këta të Krishterë ankohen për Kishën. Sepse ata shikojnë Kishën që jo ashtu siç është Kisha dhe duhet jetë Kisha, por siç ato e mendojnë Kishën. Ata mendojnë që Kisha është diçka e përsosur, pa probleme, pa mëkat, larg qoftë. Jemi të parit ne që e prishim ato. Sfundi janë individualistët. Individualisti e shijon fakt komunitetin e Krishterë në internet. Ai rrit vetëm dhe nuk ka një marrëdhënie të vërtetë me njerëzit në Kishë. Pra ne kemi një nevojë për një marrëdhënie të vërtetë me njëri-tjetrin. Në marrëdhënie të vërteta të ungjillit, që janë bashkuar rreth Krishtit me anë të frymës së shenjtë për të përmbushur diçka të përbashkët. Pra kjo është misia e vërtetë. Për më tepër pra kemi këtë lloj nevoje, pra misi bashkëpunimi me njëri-tjetrin për të përmbushur atë çfarë Zoti na ka thirrur. Dhe ky është pikërisht misioni. Apostulli Paul i thret në fakt Filipianët te misioni i përbashkët që gjithë besimtarët kanë, ndarja e ungjillit, që të vuajnë për ungjillin, që ai thotë tek Filipianëve që do ta mësojmë 27 deri në 30. Dhe pastaj përgëzon ata për faktin që ata morën pjesë në problemet e Paulit, dhe ndihmuan atë kur ishte në burg për ungjillin, për hir të ungjillit, kapitulli 4 vargjet 14 deri 15. Madje kur punon me dikë, gjithë ne mund të dëshmojmë për këtë apo jo. Kur punon me dikë, në fakt misitë më të mira janë me njerëzit me cilën punon. Krijon një lloj misie dhe misia e vërtetë në Krishtin është që ne bashkëpunojmë së bashku për përmbushjen e një misioni që na ka dhënë Krishti. Në fakt, më lejoni të them këtë mëngjes që është e trishtueshme që shumë njerëz e shohin Kishën si një audiencë që duhet kënaqur në vend të një grup besimtarësh që duhet bashkëpunojnë së bashku, që të gjejnë mënyrën se si të shërbejnë së bashku për përmbushjen e misionit të ungjillit. Ne jemi thirrur së bashku për të nxitur njëri-tjetrin, dashur njëri-tjetrin dhe të shërbejmë një ungjillit të Jezu Krishtit. Kisha ekziston pikërisht për këtë bashkëpunim të përbashkët. Edhe kjo është farnasillna e gëzimit të vërtetë. Misia e Krishterë nuk është thjesht të pimë një kafe së bashku, t'ja kalojmë mirë së bashku. Është më shumë se sa kaq. Në fakt, ne kemi një mision të përbashkët. Misioni i përbashkët, misioni i misisë sonë përbashkët, e marrëdhënies tonë të Krishterë përbashkët, është pikërisht që ne të jemi bashkëpunëtor me njëri-tjetrin si besimtarë të Jezu Krishtit, të arrijmë të tjerët për Jezu Krishtin. Është një gjë kaq e madhe, një gëzim kaq i madh në fakt, kur ndan ungjillin me njerëz dhe u jep gëzim të tjerëve, njohin gëzimin e Krishtit. Nëse mund të kemi edhe një herë misi, dhe nëse duhet kemi misi, duhet të kemi në qendër pikërisht këtë gjë.
misionin që na ka dhënë Krishti. Edhe me lejon t'ja një shembull shumë të thjeshtë. Unë kam një person që her pas here kërkon njësi me mua. Por nuk duket që ka interes as për Kishën, as për Ungjillin, por thjesht nuk e di, ja hap muhabeti me mua. Dhe unë kam refuzuar fakt njësinë me ta. Pra sa nuk ka interes për Ungjillin, nuk ka interes të bashkohet Kishës, nuk kam ndërmend të humbas kohën me ta. Pra, pali thotë që në bashkësinë krishtere ne dallojmë gjithashtu që ne kemi ndarë, do të thotë gjëra që na ndajnë me njëri-tjetrin. Por ne festojmë këtë unitet që madh që ne kemi në Jezusin dhe po kushtohemi për hir të Ungjillit dhe shpalljes të tij, për shpalljes të Ungjillit të tij. Pra, lezë më ju ftoj këtë mëngjes. Gëzimi më i madh një herë është që kur ne për hir të Ungjillit lëmë më një anë çdo lloj ndarje, çdo lloj gjëre që ne mund ta quajmë të rëndësishme për arritjen e njerëzve dhe për mbushjen e misionit të Jezu Krishtit që na ka dhënë, edhe nuk ka gëzim më të madh se sa ky. Lezë motra, me ju të tërheq në mendje këtë mëngjes, nëse ne nuk kemi një marrëdhënie të tillë në njëri-tjetrin, në Kishën, e fokusuar pikërisht që ne të bashkëpunojmë së bashku për të arritur njerëzit për Krishtin, duhet ta kultivojmë atë. Le të shikojmë se si ta kultivojmë madje këtë lloj marrëdhënie që ka në qendër Krishtin dhe misionin e tij. Kur ne kemi në qendër Krishtin, kemi në qendër çfarë do Krishti dhe kemi në qendër misionin e tij. Dhe si ta kultivojmë, pra kultivimi i kësaj marrëdhënie. Ne duhet të vëmë pra edhe një herë që thash pak më sipër Ungjillin në qendër. Fjala Ungjill dhe fjala shpall në këtë letër, sidomos nga kapitulli 1, përmendet shpesh. Pra për hir të Ungjillit vëllezër, ne duhet të lëmë çdo lloj gjëje. Do të thotë për të shpallur Ungjillin tjerë. Le të kultivojmë pra këtë lloj marrëdhënie me njëri-tjetrin për hir të Ungjillit. Sepse njerëzit tanë të afërm, njerëzit tanë familjeve, njerëzit me të cilët jemi komshinj, njerëz me të cilët punojmë, njerëz me të cilët që dalim atë kushdo që qofshin, njerëzit më shumë se çdo gjë tjetër kanë nevojë për Jezu Krishtin apo jo. Uniteti në Krishtin që apostulli Paul kishte me këta besimtarë, kishte pikërisht këto tre mënyra. Në fakt, po ta shikojmë në këtë letër, ato sigurojnë mbështetje financiare dhe kujdes personal për Paulin. Po pse? Që të përparojë Ungjillin. Pastaj ata marrin pjesë në Ungjillin duke marrë pjesë në vuajtjet e apostullit Paul për përhapjen e Ungjillit. Pastaj ata gjithashtu marrin pjesë në lutje për njëri-tjetrin. Filipianeve 1:19. Pra për përhapjen e Ungjillit. Vëllezër motra, prova e një bashkëpunimi të vërtetë në Ungjillin është kjo. E misisë së vërtetë është bujaria, vuajtja për bashkët për një mision të përbashkët, inkurajimi dhe lutja për njëri-tjetrin për të përmbushur misionin që na ka dhënë Jezu Krishti. Apo jo? Pra çfarë i jep Pali gëzim falënderues? Por çfarë është Pali falënderues? Që mund të na japë neve gëzim. Njerëzit dhe miqt e tij që bashkëpunojnë për përhapjen e Ungjillit. Vëllezër, le të gjejmë miq brenda Kishës, brenda afrohemi me njëri për përhapjen e Ungjillit. Dhe atëherë do të njohim gëzimin e Jezu Krishtit. Gëzimi krishter vjen pikërisht nga këto lloj marrëdhëniesh me njëri-tjetrin. Vëllezër, motra, më lejoni të them këtë mëngjes, nëse nuk keni gëzim të thellë, mbase ju nuk e njihni Jezu Krishtin. Ose nuk keni kultivuar një marrëdhënie të vërtetë me besimtarët në Kishë, ose nuk keni marrë pjesë siç duhet në misionin e Ungjillit të Jezu Krishtit. Pra në këtë mënyrë ne përjetojmë gëzimin. Por le të kalojmë tek elementi i tretë, që është le të njohim gëzimin falëndrues të sigurisë së veprës shpëtuese të Perëndisë. Pra kemi parë lutjen me falënderim për të gjithë shenjtorët, kemi parë gëzimin e bashkëpunimit për Ungjillin, së tretë le të shikojmë njohjen e gëzimit falëndrues të sigurisë që ne kemi në Jezu Krishtin. Shikoni çfarë thotë apostulli Paul, duke qenë i bindur për këtë thotë, se ai që nisi një punë të mirë në ju do ta përfundojë thotë deri në ditën e kujt? Jezu Krishti. Pali është i sigurt, pra Pali është i gëzuar në çfarë? Është i gëzuar në kush është Perëndia, në natyrën e Perëndisë dhe në besnikërinë e Perëndisë dhe qëllimeve të tij. Këto janë fjalë të mrekullueshme, tepër ngushëlluese në fakt për secilin prej nesh. Prandaj ju ftoj të mëngjes të marrin zemër pikërisht nga këto fjalë që na tregojnë edhe për punën e pandalshme të hirit Perëndisë në jetën tonë dhe në Kishën tonë. Pra Perëndia ka nisur një punë të mirë në ne dhe ai do ta përfundojë. Le të mendojmë pak mbi punën e Perëndisë në jetën tonë. Pse ka nisur Perëndia një punë të mirë në jetën tuaj?
sepse ai na ka kërkuar neve. Ai ka nisur një punë në ne, jo sepse ne ishim të mirë, jo sepse ne ishim më të mirë se sa të tjerët, por është krejtësisht në hirin e tij sovran, ai ka nisur një punë të mirë në ne, dhe ai atë punë që ka nisur do ta përfundojë. Apostulli Paul e bazon pikërisht këtë sigurinë e hirit të tij në njohjen e Perëndisë dhe në njohjen e besimtarëve në Filipi. Pra ne shpesh zbatojmë këtë varg, zakonisht e themi për ne si besimtarë në mënyrë individuale, pra Krishti ka nisur një punë të mirë në ne dhe përfundoi, por në fakt tamam ky varg e ka fjalën për Kishën. Krishti ka nisur, Perëndia ka nisur një punë të mirë në Kishë dhe ai do ta përfundojë. Por është e vërtetë në të dyja rastet. Ai po përgatit për veten e tij një popull që do ta lavdërojë Perëndin përjetësisht. Por le të ndalemi si fillim për hirin e tij hynor dhe pastaj provën njerëzore. Do të them kjo. Pra ne gëzohemi në planin e madh të shpëtimit që Perëndia ka nisur një shpëtim në jetën tonë, ka nisur një punë në ne dhe ai do ta përfundojë dhe do ta përgatisë neve si njerëzit e tij, si popullin e tij në përjetësi për ta adhuruar Perëndin. Pra ai ka nisur këtë punë të mirë dhe do ta përfundojë deri thotë në ditën e ardhjes së Jezu Krishtit, kur ai do të vinë në botë. Madje te 2 Tesalonikasve 1:10 ai thotë kështu: kur ai të vijë atë ditë për të qenë i lavdëruar me shenjtorët e vet, për të qenë i adhuruar në mes të tyre që kanë besuar, sepse dëshmia jonë tek ju u besua. Pra dita e Krishtit është dita e madhe kur do të kthehet Jezu Krishti në lavdinë e tij për të marrë nusën e tij, për të na transformuar edhe plotësisht në shenjtëri, pra në trupat e pavdekshëm, do të jemi përjetësisht me Jezu Krishtin për të mbretëruar bashkë me ta. Por mendoni pak këtë mëngjes. Si një vrapues gare. Një vrapues gare çfarë ku e ka mendjen zakonisht? Një vrapues gare ndërkohë që është duke vrapur nuk shikon as majtas as djathtas, por e ka mendjen të vrapojë sa më fort të shkojë drejt finishit. Dhe kush është finishi ynë? Ne duhet të mbajmë syt pikërisht finishi ynë është pikërisht dita e përfundimit të punës së Perëndisë në ne, që është dita e ardhjes së Jezu Krishtit. Perëndia në mënyrë sovrane ka nisur këtë punë të mirë në ne dhe ai do ta përfundojë. Ai ka nisur këtë punë të mirë që ka hapur zemrat tona siç hapi zemrën e Lidjas, siç në Kishën e Filipi, është ne që me anë të besimit pa veprave ne jemi shpëtuar siç shpëtoi rojtarin e burgut dhe Perëndia në mënyrë sovrane vazhdon të veprojë në jetën tonë, ai vepron në ne siç e bëri me Filipianeve, do ta përmbush këtë vepër deri në fund, pra Perëndia do të fundojë këtë vepër deri në ditën e ardhjes së Jezu Krishtit. Pra Perëndia nuk lën asnjë gjë në mes, apo jo? Dhe asnjë gjë të papërfunduar. Unë në fakt nis shumë gjëra. Edhe nëse do të shifsh gjitha gjërat që kanë nisur, kanë frikë se nuk i kanë përfunduar. Ne shohim pra tjetër në qytetin tonë, shumë gjëra që janë nisur por nuk përfundohen. Një herë pyeta para shumë kohësh një amerikan dhe i thash, çfarë është përshtypja jote për Tiranën? Çdo gjë tha e pa përfunduar. Por Perëndia përfundon gjithmonë atë çfarë ai ka nisur. Pra Perëndia merrni siguri, merrni zemër këtë mëngjes, që atë punë që Perëndia ka nisur në jetën tuaj do ta përfundojë. Ky është lajmi i mirë, pra që Perëndia ka për ne. Ai ka dhënë birën e tij. Ka dhënë atë që të vdiste në kryq për mëkatet tona. Dhe asnjë gjë nuk do të shkojë dëm Perëndisë. Atë çfarë ka Perëndia paguar, asnjë nuk shkon dëm. Ne kemi këtë siguri të madhe në Krishtin. Por dëgjoni pak mendje. Apostulli Pauli quan punë të mirë në ju. Perëndia ka nisur këtë punë të mirë, jo sepse ne jemi të mirë, por sepse ai është i mirë. Dhe besnikëria nuk qëndron tek se unë jam i mirë. Nuk qëndron besnikëria që unë do të vazhdoj në Krishtin. Besnikëria qëndron tek mirësia e Perëndisë, qëndron te besnikëria e tij ndaj nesh. Siguria nuk qëndron sepse edhe një herë tek unë, por tek ai, se ai është i mirë gjithmonë deri në fund fare. Ai do të përfundojë këtë vepër. Apostulli Pauli ishte mirënjohës pra për këtë punë të mirë të Perëndisë në jetën e Filipianeve, ai kishte në qendër Krishtin dhe duke parë çfarë Krishti po bënte në jetën e të tjerëve, ai ishte falëndërues për Filipianët, që Perëndia kishte nisur këtë punë dhe përfundonte. Ai falënderojmë neve Perëndin për shpëtimin tonë, falënderojmë Perëndin për shpëtimin e punën që ka nisur në jetën tonë, në Kishën tonë, që ai do ta përfundojë një ditë. Ai jemi ne mirënjohës çfarë po bën në jetën e secilit prej nesh. Merrni zemër pra ai do ta përfundojë këtë vepër në ne. Por le të shikojmë një pyetje tjetër të rëndësishme. Okej, ne marrim gëzim ose ne gëzohemi në faktin që Perëndia ka nisur një punë të mirë në ne dhe do ta përfundojë. Por pyetja shumë e rëndësishme është, si e dinte apostulli Paul, pra prova njerëzore? Si e dinte apostulli Paul që Perëndia kishte nisur një punë të mirë të Filipianëve, me qira fjala? Si
Si e dini ju që Perëndia ka nisur një punë të mirë në jetën tuaj? Si e di unë që Perëndia ka nisur një punë të mirë në jetën time? Nuk besoj se Perëndia i tha, shiko, unë kam nisur nuk ja zbuloi pali i tha, shiko, pali, unë kam nisur një punë të mirë tek ata dhe unë do ta përfundoj. Nuk ishte kjo çfarë shikojmë në këtë vargje. Por çfarë shikojmë? Si e dinte apostulli Pali këtë gjë? Po të shikojmë në tërësi letrën e Filipianeve, apostulli Pali i përgëzon Filipianët për çfarë? Për besnikërinë e tyre. Nëse ne jemi besnik ndaj Perëndisë, ndaj shërbimit ndaj Tij, është një tregues që Perëndia ka nisur një punë të mirë në jetën tonë. Dhe pyetja është, a dëshmon jeta jonë që Perëndia ka nisur një punë të mirë në jetën tonë? A ka fryt shpirtëror në jetën tonë që mund të themi që besimi ynë është i vërtetë? A është vetëm një provë që ne kemi këtë mëngjes që ne besojmë, thjesht sepse themi që kemi besuar një ditë, kemi bërë një lutje shpëtimi? Është e vërtetë që Perëndia kur fillon një punë të mirë, puna që ai bën jep frut. Gjithashtu. Kjo demonstrohet nga besnikëria jonë ndaj Perëndisë. Besimi në Krishtin nuk është vetëm me fjalë që unë kam besuar. Besimi në Krishtin duhet të shihet nga jeta e transformuar në shenjtëri dhe në shërbim të Jezu Krishtit, në Kishën e Tij dhe jashtë Kishës së Tij. Ai demonstron jeta jonë që ne jemi shpëtuar, kemi besuar. Shikoni pak te vargu 7. Filipianëve 1:7 çfarë thot apostulli Pali për Filipianët. Dhe është e drejtë që unë të ndjej këto për ju, sepse ju kam në zemër, sepse ju thot si në vargojnë e mi, ashtu dhe në mbrojtjen dhe në vërtetimin e Ungjillit, jeni të gjithë pjesëtarë me mua të hirit, pra të gjithë janë pjesëtarë të kujt? Të hirit, sepse apostulli Pali shikonte cilësitë e besimit tyre. Pra, a kemi ne cilësitë e besimit? Apostulli Pali flet për ata që kishin marrë pjesë në përhapjen e Ungjillit, në mbrojtjen e Ungjillit dhe në vërtetimin e Ungjillit. Pra nëse ne po marrim pjesë në përparimin e Ungjillit, në mbrojtjen e Ungjillit, në vërtetimin e Ungjillit, në dëshmimin e Ungjillit që jeta jonë është transformuar për shkak të Ungjillit, ne mund të dëshmojmë me të vërtetë që Perëndia ka nisur një punë të mirë në jetën tonë, që ne me vërtet kemi besuar. Të gjitha këto janë prova që dëshmojnë që ne kemi marrë këtë punë të mirë të hirit Perëndisë në jetën tonë. Pastaj te Filipianëve 2:12 apostulli Pali thotë punoni thot për shpëtimin tuaj me frikë me dridhje. Në fakt që do në shqip mund të përkthehet fjalë vërini në punë shpëtimin tuaj me frikë me dridhje. Pra, nëse ne jemi shpëtuar do thotë që në mënyrë konstante ne jemi duke vjekur të rritemi në besim të shenjtërohemi. Ne jemi shpëtuar që të bindemi Perëndisë. Sepse ai vepron në jetën tona, pra ne nuk kemi arsye të themi që unë nuk mund të rritem, sepse Perëndia që vepron në jetën tona. Siguria e shpëtimit nuk qëndron edhe një herë në një lutje shpëtimi, as sepse ne themi që jemi të krishterë. Në fund fare dëshminë që ne jemi të krishterë do ta jap Kisha hirit. A mund të dëshmojmë ne me njëri-tjetrin që ne ecim në bindje ndaj fjalës së Jezu Krishtit? Pra, vëllezër motë, më lejon të them këtë gjë, këtë mëngjes. Nëse jeta jonë nuk dëshmon që ne ecim me bindje ndaj fjalës së Krishtit, kam frikë që besimi ynë nuk është i vërtetë. Tani nuk kam një aparat që të mas besimin tuaj. Por bindja aktive e vazhdueshme ndaj fjalës së Perëndisë është provë që ne besojmë. Puna e Perëndisë në ne na jep shpresë që ne të këmbulim sepse ne e dimë që ai vepron në ne dhe ne do të këmbulim deri në fund sepse ai vepron në ne. Kështu që ne duhet të adhurojmë Perëndin për punën e tij që ka nisur në ne, dhe ai do ta përfundojë këtë punë, por edhe një herë kur Krishti është në qendër të jetës tonë. Në qendër të jetës tonë është rritja shpirtërore jona, rritja shpirtërore e Kishës, është përmbushja e Ungjillit dhe misionit të tij. Dhe në këtë mënyrë ne falenderojmë Perëndin për punën e tij në jetën tonë dhe jetën e të tjerëve. Pra, ne nuk kemi bërë asgjë ta meritojmë këtë shpëtim të madh të Perëndisë. Dhe lavdia i takon vetëm Perëndisë. Por ai ka nisur këtë punë të mirë, do ta përfundojë në ne, dhe ne do të jemi një ditë përgjithmonë me të në pranimin e tij pa mëkat. Jezusi edhe një herë është gëzimi ynë në këtë mënyrë, dhe vetëm në këtë mënyrë mund të njohim gëzimin tonë. Dhe së fundit, do të shikojmë elementin e fundit për sot, është le të njohim gëzimin falëndërues të marrëdhënies së vërtetë të dashurisë pavarësisht nga rrethanat, pra me njëri-tjetrin. Vini re apostulli Pali përsëri gëzimi është rezultat edhe një dashurisë për Krishtin dhe dashurisë për njëri-tjetrin. Dhe shikoni në këtë letër çfarë shikojmë? Shikojmë këtë dashuri të ndërsjellë që apostulli Pali ka me këta besimtarë dhe këtu është gëzimi i tij. Në fakt, shikoni Filipianëve 2:17. Filipianëve 2:17 që se keni Biblën të hapur. Apostulli Pali thotë kështu:
Por edhe sikur unë të jem derdhur, thot se një flijim dhe shërbes të besimit tuaj gëzohen dhe ngazëlloj, thot me ju të gjithë. Pra cili është gëzimi i vërtet, që apostulli Paul kishte? Që ai kishte derdhur, ai kishte dhënë veten e tij në shërbim të kujt? Të Filipianëve. Gëzimi i vërtet, vëllezër e motra, këtë mëngjes, nëse doni gëzim të vërtet, është ta derdhim jetën tonë në shërbim të njëri-tjetrit, për rritjen e njëri-tjetrit, për mbushjen e misionit të Ungjillit, për lavdinë e Jezu Krishtit. Apostulli Paul praktikisht vën veten e tij në këtë mënyrë shërbim dhe në këtë mënyrë ai njohë gëzimin e Krishtit. Krishti e dha veten e tij për neve, që ne ta njohim atë, dhe ne japim veten tonë ndaj njëri-tjetrit dhe ndaj të tjerëve, që ata të gëzohen në njohjen e Krishtit. Vëllezër, këtë mëngjes le të zgjohemi pak. Cili është gëzimi më i madh që do kenë njerëzit? Që të bëhen milioner? Që do martohen? Që do shkojnë mirë jeta? Gëzimi më i madh i njerëzve, nevoja më e madhe e njerëzve, e prindërve tuaj, e njerëzve tuaj të afërm, e komshive tuaj. Gëzimi më i madh që do të kemë, që ne kemi gëzimin tonë. Nëse ne themi që Jezusi është gëzimi i vërtet, është njohja e tij, kjo është çfarë do donim ne edhe për të tjerët, apo jo? Nëse Jezusi është në qendër, dhe ai është gëzimi ynë, këtë gëzim duam që njerëzit të njohin ne. Ai ja kemi dhënë veten tonë Jezu Krishtit këtë mëngjes. Pra si e dim nëse ja kemi dhënë jetën Jezu Krishtit? Nëse ja kemi dhënë veten njëri-tjetrit për të rritur së bashku dhe për përmbushur misionin e tij. Vetëm në këtë mënyrë ju mund të thoni që ja keni dhënë veten Jezu Krishtit, sepse ne nuk ja japim Jezu Krishtit sepse Jezusi nuk ka nevojë për ne. Apo jo? Pali thot, sepse ju si në vargojnë të mi, ashtu dhe në mbrojtjen edhe në vërtetimin e Ungjillit, jeni të gjithë thot pjesëtarët e hirit në mua. Pra vëllezër e motra, dëshmon puna e Perëndisë në jetën tonë, puna e hirit të tij që ne jemi duke marrë pjesë në mbrojtjen e Ungjillit, në vërtetimin e Ungjillit. Apo themi ne jeta jonë, vëllezër e motra, këtë mëngjes, po ju pyes, jeta juaj, jeta ime, a dëshmon që Ungjilli është i vërtetë? Gjose unë po ec në mosbindje ndaj Krishtit, në mos dashurinë ndaj Krishtit, në mos shërbim ndaj Krishtit, në mosbindje ndaj fjalës së tij. Ne nuk e vërtetojmë Ungjillin, në fakt ne e çnderojmë Ungjillin. Të mëngjes. Filipianët treguan faktikisht besnikërinë ndaj Palit dhe misionit të tij. Ata kishin faktikisht mbështetur Palin me lutje, me ana financiare. Ata nuk e kishin kthyer shpinën Palit në asnjë moment. Që nga fillimi i misionit të tij për Ungjillin e kishin ndjekur Palin deri në fund me ndihmë, me mbështetjen e tyre, me njerëz dhe me gjithçka për hir të Ungjillit, që të vërtetohej Ungjilli, që të mbrohej Ungjilli, që të shpallej Ungjilli. Pra ky është qëllimi i marrëdhënies së krishterët të vërtetë. A duam neve Krishtin këtë mëngjes? A jemi besnik ndaj njëri-tjetrit këtë mëngjes? Për të mbledhur së bashku, për të nxitur njëri-tjetrin, për të shërbyer njëri-tjetrit, për të nxitur njëri-tjetrin në dashuri dhe vepra të mira, për të nxitur njëri-tjetrin për të ndarë Ungjillin, për të jetuar për Krishtin, për lavdinë e tij. Pra, a e dëshmoni edhe jonë këtë mëngjes? Këtë gjë. Pra, është dashuria e zjarrt, edhe Pali thot, flet për Filipianët, dhe thot, në vargun 8, ai thot dashuria me të cilën unë ju dua, thot është një dashuri e zjarrt, dhe unë ju dua thot me të njëjtën dashuri që ju ka dashur Jezu Krishti. Nëse mos, pyetja është për veten time gjithashtu po aq e vërtetë. A ju dua unë ju këtë mëngjes me të njëjtën dashuri që ju do Jezu Krishti? A duam neve njëri-tjetrin me të njëjtën dashuri që na do Jezu Krishti? Dhe Pali thret dëshmitar Perëndin, u kujton atyre dashurinë e Krishtit për ta. Vëllezër, mo dashuria vërtet nuk është thjesht një ndjenjë, po unë të dua. Kam ndjenja të mira për ty. Reflektoni këtë mëngjes, vëllezër e motra, mbi dashurinë e Krishtit. Vëllezër e motra, ju ftoj të reflektojmë sa shumë na ka dashur neve Jezu Krishti. Ka dhënë veten e tij në kryq për ne mëkatarët. Reflektoni sa shumë na ka dashur neve Ati, ka dhënë birin e tij, por na ka dhënë që ne të duam njëri-tjetrin, qëndrojmë në dashurinë e Krishtit, qëndrojmë në fjalën e tij dhe në këtë mënyrë thotë ta njihni gëzimin dhe Jezusi thotë gëzimi i plot do të jetë kur ju të qëndroni në dashurinë time dhe në bindjen ndaj fjalës time. Pra reflektoni pra që Krishti na thret në këtë mëngjes. Vëllezër motra, nëse dëgjoni zërin e Zotit në këtë mëngjes, zëri i Zotit na thret në këtë mëngjes. Zëri i Zotit ju thret këtë mëngjes. Përkushtojeni veten tuaj ndaj Jezu Krishtit, duke përkushtuar veten tuaj ndaj njëri-tjetrit. Në Ungjillin dhe për Ungjillin, për vërtetimin e mbrojtjen dhe për përhapjen e Ungjillit. Le të qëndrojmë në dashurinë e Krishtit. Vëllezër e motra, për ta mbyllur, falënderimi i apostullit Paul kishte këto
këto elemente. Ai thekson gëzimin, falënderues, pjesëmarrjen në ungjill, sigurinë në punën e Perëndisë në jetën tonë dhe dashurinë e tij për Filipianët, dashurinë për njëri-tjetrin. Ai ishte i lidhur me zinxhir, por ishte njeriu më i lumtur në Rom. Ai është njeriu më i gëzuar, megjithëse ishte në burg. Pa Krishtin nuk ka gëzim. Kur Krishti nuk është në qendër të jetës tonë, kur të tjerët nuk janë në qendër të jetës tonë, nuk ka gëzim. Për të dashur atë, për të shërbyer atij, për të dashur kishën e tij, për të shërbyer asaj, në këtë mënyrë ne njohim gëzimin e tij. Vëllezër motra, më lejo t'ju them këtë mëngjes. Më lejo t'ju them edhe vetes time këtë mëngjes. Zëri i Zotit na thot këtë mëngjes. Dhe nëse dëgjoni zërin e Zotit, mos e ngurconi zemrën tuaj. O binduni atij me besim. Pa pjesëmarrjen në përhapjen e ungjillit, nuk do të ketë gëzim në jetën tonë. Pa dashuri të zjarrt për njëri-tjetrin me dashurinë e Krishtit, nuk do të ketë gëzim në jetën tonë, nuk ka gëzim. Kështu që le të shikojmë Jezusin që vajti në kryq. Mbajti mëkatin dhe dënimin tonë në mënyrë që ne të pajtohemi me Perëndin dhe shijojmë atë